nderuar teleshikues, për shëndeti do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Pa humbur kohë, ju njohim me zhvillimet e ditës. Kryeministri Edi Rama i ka kthyer përgjigje presidentit Ilir Meta, i cili tha se vendi është në prag të katastrofës kombëtare sa i përket situatës së COVID-19. Rama tha se Meta ka kohë që nuk sillet si një president i vendit. Kreu i qeverisë paralajmëroi se katastrofën e vërtet LSI do ta shohë në zgjedhjet e 25 aprillit. Në lidhje me vaksinimin, Rama shtoi se pas stafeve shumë shpejt do të vijohet me të moshuarit në shtëpinë e të moshuarve dhe më pas me personalitetet e moshës 80 vjeç e lart. Kryeministri i vendit Edi Rama i është përgjigjur nga vlora presidentit vendit Ilir Meta, i cili një ditë më parë apeloi qeverinë për të marrë masa urgjente, pasi po shkojnë drejt një katastrofe kombëtare me Covid. Rama tha se Meta ka kohë që nuk është më president, por thjesht një shpërdorues i këtij funksioni në favor të LSI-s. Natyrisht në këto kushte duhet ta mirë kuptoni të gjithë që i duket si një katastrofë, sepse në fakt sipas gjitha gjasave zgjedhjet do të jenë një katastrofë për LSI-n. Kreu i qeverisë paralajmëroi se katastrofën e vërtet Lëvizja Socialiste për Integrim do ta shohë në zgjedhjet e 25 prillit. Presidenti ka kohë që s'është më president, është thjesht një shpërdorues i funksionit presidentit në favor të ndërmarrjes që administrohet formalisht nga shoqja dhe e mirë kuptoi sepse vjen vlorë natën, fshehur azi, shkon lart e poshtë natën, shfaqet makina pas protokollin për katës, takon njerëz po me sa duket jo ai shumë dhe i duket e zbrazur komplet Shqipëria për shkak se shumë pak njerëz tani më besojnë tek LSI-ja. Kryeministri ishte në Vlorë për të ndjekur nisjen e vaksinimit kundër Covid. Rama tha se ditën e diel do të nisë vaksinimi për personalitetet e moshuara mbi 80 vjeç. Të intensivisht ditë për ditë në gjithë rrjetin e mjekëve infermierëve dhe shumë shpejt gjithë do jenë të vaksinuar, po ashtu do mbaroj shumë shpejt me për të moshuarit në shtëpitë të moshuarve dhe në dhe personeli i shtëpive të moshuarve. Dhe ditën e diel do fillojmë me disa personalitete 80 e lart që do të vaksinohen për të filluar me këtë kategori. Në ndërkohë vazhdojmë përpjekjen për të siguruar sasira të konsiderueshme vaksinash në vijim, ndërkohë që brenda muajit mars do të kemi të 40.000 dozat të Pfizerit. Vion të rëndohet situata e COVID-19 në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë bëri me dije në komunikimin e përditshëm se shifrat kanë vijuar të jenë në rritje dhe gjithashtu ka bërthirje që të respektohen masat parandaluese anti-Covid. Ministria gjithashtu raportoi edhe për gjendjen aktuale në 4 spitalet Covid dhe në spitalet rajonale. Ministria e Shëndetësisë vjen të raportoj shifrat e larta të COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orët e fundit u konfirmua se 17 qytetarë të infektuar e kanë humbur betejën me virusin duke çuar tashmë në total numrin e viktimave që nga fillimi i pandemisë të 1617. Bëhet fjalë për 4 qytetarë nga Tirana, 3 qytetarë nga Durrësi, 2 qytetarë nga Elbasani, 2 qytetarë nga Kavaja dhe nga 1 qytetar në Kuçov, Vlorë, Kruj, Cërrik, Peqin dhe Korçë të moshave 43 deri në 79 vjeç. Në 24 orët e fundit janë kryer 3935 testime, për të cilëve kanë rezultuar pozitiv 1112 qytetar. Rastet pozitive më së shumti janë identifikuar në këto bashki: 392 raste të reja në Tiranë, 107 raste në Kavaj, 86 raste në Durrës, 54 raste në Vlorë, 50 raste në Elbasan, 43 raste në Sarand, 40 raste në Fier të Pelen, 39 raste në Berat, 29 raste në Mirdit, 24 në Shkodër dhe 20 raste në Kukës. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi gjithashtu se aktualisht në spitalet Covid në Tiranë dhe në spitalet rajonale po trajtohen 594 pacientë në total. 36 janë në terapi intensive, nga të cilët 12 pacientë janë të intubuar.
Në 24 orët e fundit janë shëruar 991 qytetar, duke çuar numrin e të shëruarve në 60.675 që nga fillimi i epidemisë. Vatra aktive të virusit Shqipëria numëron aktualisht 34.526, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 96.838. Kosova avion të ketë të njëjtë nivel të shifrave të COVID-19. Autoritetet shëndetësore konfirmuan përmes bilancit ditor se në 24 orët e fundit janë regjistruar 5 humbje jete si pasojë virusit, 285 raste të reja infektimi dhe 319 të shëruar plotësisht nga virusi. Ka shkuar në 1558 numri total i viktimave nga COVID-19 në Kosovë, pasi në 24 orët e fundit 5 qytetar të infektuar e kanë humbur betejën me virusin. Bëhet fjalë për një qytetar nga komuna Deçan, një qytetar nga Gjakova, një qytetar nga Klina, një qytetar nga Prishtina dhe një qytetar nga Suhareka të moshës 70 deri në 90 vjeç. Gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare në IKSHPK-s dhe në laboratorët privat janë testuar gjithsej 3.196 persona, prej të cilëve kanë rezultuar 285 raste të reja pozitive. Autoritetet theksuan se komunat që janë cilësuar si vatrat e infeksionit për këto 24 orë kanë qënë Prishtina me 123 raste të reja pozitive, duke u ndjekur nga Gjakova dhe Peja me nga 22 raste, Podujeva me 17 raste, Vushtria 12 raste, si dhe Lipjani me 11 raste. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 319 qytetar, duke çuar kështu numrin total të të shëruarve deri më tani në 56.974. Kosova ka aktualisht 6.818 vatra aktive të virusit, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 65.350. Bilanci i COVID-19 në Zvicër për 24 orët e fundit është paraqitur me 62 humbje jete si pasojë virusit, si dhe 1.219 raste të reja pozitive. Ndërkohë zyra federale e shëndetit publik konfirmoi se aktualisht janë 1.018 pacientë që po trajtohen në spitale për COVID-19, duke bërë që shtretërit e kujdesit intensiv të jenë tashmë 84% e zauruara. Një rritje numrit të viktimave nga COVID-19 është regjistruar në 24 orët e fundit në Zvicër, ku autoritetet shëndetësore konfirmuan se 62 qytetar të infektuar e kanë humbur betejën me virusin. Zyra federale e shëndetit publik raportoi se janë kryer 27.235 testime, prej të cilave janë konfirmuar 1.219 raste të reja pozitive me koronavirus të regjistruara për 24 orët e fundit. Sipas të dhënave rezulton se shkalla mesatare pozitive shtatditore aktualisht është 4.7% ose nga 100 teste, mesatarisht rreth 5 teste ishin pozitive. Dhe kjo krahasuar me javën e kaluar tregon se norma pozitive është ulur me 1%. Aktualisht sipas autoriteteve shëndetësore 1.018 persona janë duke u trajtuar në spitale për COVID-19 dhe kjo është 10% më pak se në javën e kaluar. Ndërkohë që shtretërit e kujdesit intensiv të certifikuar në spitalet zviceriane janë aktualisht 84% të zëna. Krye vaksinuesi Piro Bega, i cili u raportua se pësoj gjëndje të fikti pak për paranisjes e procesit të vaksinimit në Vlor, është nisur për ndim të specializuar në drejtim të Tiranës. Bëhet me dije se mjeku ka psuar një ishemi hemoragji cerebrale nga luhatja e tensionit. Mjeku Bega i mësohet ka reaguar në spitalin e Vlorës dhe më pas është nisur drejt Tiranës për trajtim më të specializuar. Vaksinimi anti-Covid të shoqëruar me incidente sot në qytetin e Vlorës, vetëm para pak nisjes së procesit, kur vaksinuesi ka psuar ishemi cerebrale duke u rrëzuar në tokë. Mjeku Piro Begaj është dërguar me urgjencë nga pallati i sportit për në spitalin e qytetit për të marrë ndihmën e parë mjekësore. Edhe pse ishin të pranishëm gjatë vaksinimit, as kryeministri Idi Rama dhe as ministra e shëndetësisë Ogerta Manastirliu nuk e kanë përmendur në asnjë moment. Pas Tiranës e Shkodrës ditën e sotme, ka nisur vaksinimi i mjekëve e infermierëve në qytetin e Vlorës.
Kryeministri Edi Rama tha se ditën e diel do të vaksinohen figurat e shquara të moshës 3 plus 80 vjeç dhe se brenda marsit më rrin 40.000 doza të Pfizerit. Gjatë ditës së djeshme janë kryer 612 vaksini me anti-Covid për personelin shëndetësor dhe në shtëpitë të moshuarve. Dy ditë pas denoncimit të motrave Lalo se baba e tyre Rifat Lalo Mina Rolli vdiq në spitalin infektiv për mungesë shërbimi dhe se doktoresh Mirela Qato pengoi transferimin e tij në spitalin në Bruksel, policia e Tiranës ka nisur procedimin penal ndaj tyre. Vajzat e pacientit Rifat Lalo që humbi jetën nga koronavirusi akuzuan spitalin infektiv në Tiranë për mosdhënie të trajtimit të duhur për të sëmurin. Dy vajzat e Rifat Lalo, si cili humbi jetën si pasojë COVID-19, para disa ditësh janë proceduar penalisht të akuzuara se kanë përhapur informacion të rrem. Pas ndarjes nga jeta të të atit, Elida dhe Ina Lalo thanë për mediat se familjari i tyre nuk ishte marrë kujdesin e duhur në spitalin COVID-1 dhe se mjekët e lanë të vdiste. Ato akuzuan spitalin infektiv në Tiranë për mosdhënie të trajtimit të duhur për të sëmurin nëse nuk kishte etikë mjekësore. Në një prononcim për mediat jashtë ambienteve të spitalit, vajzat e të ndjerit Rifat Lalo, i humbër jetën tek infektivi i sëmur me koronavirus, shprehen se u kërkoj që ta transferon të ndjerin jashtë Shqipëris, por spitali infektivi kishte nxjerr pengesa duke mos dhënë dosjen. Deklaratet e tyre i komentoi edhe kryeministri i vendit Edi Rama, i cili tha se vajzat kanë bërë komente politike dhe për shkak të dhimbjes nga lajmi i trisht. Rifat Lalo është i vëllai i ish-deputetit Partisë Demokratike Vili Minarolli. Në njoftimin e sotëm për media të policisë, thuhet se specialistët e komisariatit të policisë numër 4 filluan procedimin penal ndaj shtetit dhe me iniciale L dhe IL, sepse në përmjet rrjeteve sociale dhe media së shkruar, kanë përhapur informacionet të rreme për shtetasen me iniciale MQ me detyrë mjeke. Ato kanë kërkuar hapjen e hetimit për vdekjen e Rifat Lalos me 15 shkurt, pasi sipas tyre 75-vjeçari nuk ishte bërë skaner dhe mjekët i kishin gënjur duke pretenduar se i kishte kryer këtë veprim. Pas njoftimit për procedim penal ndaj dy vajzave të Rifat Lalos ka qenë nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili, i cili reagoi duke e quajtur si të pavend këtë procedim. Vasili theksoi se ai që duhet të procedohet për shpifje dhe disinformim është kryeministri Edi Rama, ndërkohë që shtoi se Rama po tallet dhe po mashtron shqiptarët me disa trasta vaksinash dhe klasifikimin e shqiptarëve që vaksinën mund ta bëjnë sipas meritave dhe jo sipas shëndetit. Nën kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili doli sot në një deklaratë për mediat ku reagoi lidhur me procedimin penal për shpifje për dy motra të mbesa të ish-deputetit Vili Minarolli, të cilat denoncuan në media vdekjen e babait të tyre. Sipas Vasilit, ky procedim është i pavend dhe i vetmi që duhet të procedohet penalisht është kryeministri Edi Rama. Po sot gjithë opinioni shumë i tronditur dhe është pothuaj i shastisur dhe i shokuar se si ka mundësi që sot policia Edi Ramës procedon dhe hap hetim penal për përhapje informacionit të rrem për dy vajza të cilat kanë humbur baban e tyre nga Covidi. Po kjo polici maskarenjsh, vjen keq që po e them kështu, por polici maskarenjsh nuk hapin i procedim penal e nuk u shqetësuan. Kur përhapte lajmet e rrema Edi Rama dhe ju ftoj të ndiqni videon ku gënjente shqiptarët dhe u shiste videot e opozitës në Algjeri për videot të shpërndarja të qytetarëve për shkak pandemisë në Spanjë. Po Edi Rama mund t'ja hedhi me një falje, të tjerët humbasin të dashurit e tyre edhe qohen për procedim penal. Edi Rama nuk qohet për procedim penal, kur u tha shqiptarve nuk ka nevojt i përdori maska, se nuk ka asnjë vlerë, i mbani mund. Edhe ku shpërndau maska 10 vjetë skaduara. Vasili gjithashtu akuzoi se kryeministri Edi Rama po e përdor situatën e pandemis për fushat dhe jo si një mision për të shpëtuar jetën e qytetarve. Kjo është përdorim i poshtër politik i pandemis në dëm të jetës dhe shëndetit njerëzve. Kjo është pandemia për Edi Rama, është një instrument politik për të dalë dhe për të bërë galat në për media me nga i tuf vaksina e për të arritur të klasifikojë dhe shqiptarët që vaksinën mund të bëjnë si pas meritave dhe jo si pas shëndetit. E drejta e shëndetit për çdo qytetar, qoftë ky dhe njëri i dënuar në burg, është një drejtë e barabartë. Vasili gjithashtu komentoi daljen publike të kryeministrit në Vlorë, duke cilësuar si një tallje dhe mashtrim. Me talljen dhe me mashtrimin
e trastave me vaksina, Edi Rama po ofendon gjithë shqiptarët. Çpun kanë shqiptarët të shikojnë në Vlorë me një dorë vaksina, Edi Ramën me në krye Damian Gjiknurin. Po, Damian Gjiknuri është i njohur si një hajdut ordinar votash. Për çfarë ndodhet Damian Gjiknuri në krah të fushatës vaksinimit të Edi Ramës para vlonjatëve? Që t'u vjedhë vaksinat, se votat u kanë vjedhur. Ndërkohë, duke quajtur kryeministrin një batakçi politik dhe një karagjoz parazit, Vasili theksoi se 25 prilli është dita e shpëtimit për çdo shqiptar dhe për çdo familje shqiptare. 5 ditë pas arrestimit të Edvin Priftit në sallën e gjyqit, prokurorët kanë marrë në pyetje një pacient të shtruar në spitalin e zemrës. Dëshmia e gruas të shkërkuar pasi emri i saj u gjet në një zarf të sekuestruar në zyrën e mjekut akuzuar për korrupsion dhe pastrim parash. Dyshimet janë se zarfi është përdorur për dhënie rishfeti, ndërkohë që mjeku dhe gjyqtari Ankileda Hoxha kanë dorëzuar ankimim në apel ndaj masave të arrestit me burg. Zbardhet kërkesa në gjykatën e apelit të mjekut të arrestuar Edvin Prifti, i cili kërkon heqjen e masës së sigurisë arrest me burg dhe lehtësimin e saj në detyrim paraqitje. Prifti gjithashtu ka kërkuar që t'i kthehen lekët e sekuestruara, të cilët kapin vlerën e 380.000 eurove, pasi sipas mjekut janë kursime familjare të lishme dhe jo prova materiale apo sende që lidhen me veprën penale për të cilën ai hetohet. T'i kthehen Enida Priftit të hollat e sekuestruara në çantën e të hetuarit dhe në banesë, sepse nuk janë prova materiale ose sëndi që lidhen me vepra penale për cilën ai hetohet, por pjesërisht pasuri e lishme që buron nga një marrëdhënie juridike, civile dhe diferenca eventuale, kursime familjare, për të cilat nuk ka pengesë ligjore të mbahen në banesë. Nga ana tjetër, sa i përket parave të gjendura në shtëpi e në zyrë, mësohet se janë pyetur bankat e nivelit të dytë në Shqipëri, por këto të fundit kanë thënë se këto para nuk janë nxjerrë prej tyre. Nga sa raportohet, ka qenë gruaja e mjekut që ka deklaruar se parat ishin të saj dhe se si kishte përfituar nga një kontratë shitblerje që nuk është notarizuar ende. SPAK i ka sekuestruar mjekut parat dhe një blok me shënime me emrat e pacientëve dhe bashkangjitur tyre edhe shumat e parave që ka marrë. Në këtë blok variojnë shumat të shënuara që shkojnë nga 1.000 euro deri në 10.000 euro, por nuk dihet nëse bëhet fjalë për lek apo euro. Nisur nga kjo, SPAK ka sekuestruar kartela mjekësore për të verifikuar nëse emrat dhe datat korespondojnë me emrat e shënuara në blokun e Priftit. Sakaq, në SPAK kanë mbërritur denoncime të tjera në drejtim të Priftit nga të afërm të pacientëve, su ka kërkuar para në këmbim të kryerjes së operacioneve. Mirë po edhe Prifti ka denoncuar më herë dhe një qytetar nga Lushnja me pretendimin se e shantazhonte. Prifti ula pak ditë më parë në burg, pasi prokuroria i shtoi akuzën për pastrim parave, por më një herë më pas avokatët kanë depozituar në gjykatën e apelit kërkesën për lirimin e tij. Emri i tij doli nga përgjimet që po kryeshin në gjykatën e Krujës, operacioni që u finalizua disa ditë më parë me arrestimin e 13 personave, mes tyre edhe gjyqtarja Ankileda Hoxha. Mjeku Prifti dhe mori rëshvet nga kryesekretaria e gjykatës së Krujës, Manuela Mallakuçi, për t'i operuar nënën. Sekretaria e gjykatës së Krujës ka qenë në përgjim pasi ishte përfshirë në lirimin e të dënuarve, Thajmir Petani, i cili priste të lirohej nga Ankileda Hoxha, por që nuk u lejua nga SPAK, duke arrestuar atë dhe gjyqtaren. Gjatë seancës, në një prej shumë bisedave që ka kryer Mallakuçi, është kapur duke folur me Priftin që të kryente një operacion jashtë rradhe nënës së saj. Kjo gjë ka bërë që prokurori Altin Dumani të nis një hetim për korrupsion për mjekun Prifti. Gjatë kontrollit ati u gjetën 250.000 euro dhe 16 milion lek cash në zyrë e shtëpi. Nga dita e hënë, nxënësit e shkollave fillore dhe ato të mesme do të rikthehen sërish në banka. Lajmin e ka bërë të ditur ministra e arsimit Evi Skushi, e cila në një njoftim në Facebook thotë se do të vazhdohet skenari i mëparshëm. Ndërkohë gjimnazet që ndodhen në qytetet ku numri i infektuarve ka vijuar të mbetet i lartë, do të zhvillohet mësimi online deri në datën 26 të shkurt. Ministra e Arsimit Evi Skushi ka folur sot për procesin e arsimit në vendin tonë dhe vijushmërinë e tij pas një jave ku mësimi u zhvillua online për shkak të situatës së rënduar nga pandemia e COVID-19 dhe problematikat që u shfaqen nga moti acart në gjithë vendin. Ministra e Arsimit përmes një postimi në rrjetet sociale thekson se nga java e ardhshme të gjitha shkollat do t'i rikthehen skenarit të mëparshëm, por vetëm shkollat e mesme që ndodhen në zonat me risk të lartë do të vijojnë mësimin online. Duhet
informoj që nga dita e hënë datë 22 shkur 2021, të gjithë do të rikthehemi skenarit të mëparshëm. Pra mësimi në të gjitha shkollat e arsimit para universitar, publik dhe jo publik, do të zhvillohet si më poshtë. Nxënësit e ciklit fillor nga klasa e parë deri në klasën e 5 do të bëjnë mësimin në shkolla. Maturantët gjithashtu do të zhvillojnë mësimin në shkolla dhe nxënësit e klasave të 6 deri në 11 sipas skenarit të kombinuar. Ndërkohë shkollat e mesme që ndodhen në zonat me risk të lartë, përkatësisht Tiranë, Fier, Vlorë, Berat, Durrës, Gjirokastër, Lezhë, Lushnjë, Pogradec dhe Kamos do të vazhdojnë online deri në datën 26 shkur 2021 sipas sugjerimit të Komitetit Teknik të Ekspertëve. Dua t'ju siguroj edhe një herë të gjithëve që vendimet tona bazohen në prioritetin absolut për shëndetin, sigurinë dhe mirëqenien e fëmijëve tan. Prandaj duke shprehur edhe një herë mirënjohjen e thellë për durimin që keni treguar këto kohë, dua të përsëris apelin e fort për të gjithë së bashku të tregohemi sa më të kujdesshëm në respektimin e të gjitha rregullave të përcaktuara brenda dhe jashtë shkollës, sepse vetëm kështu mund të ndihmojmë për të mos lejuar përhapjen e virusit, shkruan ministri i arsimit e Viskushi. Pas vizitës me kreun e presidentës së ardhshme të Bashkimit Evropian në Sloveni, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u takua në Zagreb me kryeministrin e Kroacisë Andrej Plenković. Gjatë bisedës së zhvilluar, kryetari i opozitës i njohu drejtuesit të qeverisë kroate planin e tij për integrimin dhe angazhimin e tij për të bërë gjithçka të realizuar ëndrrën e shqiptarëve për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, procesi i cili sipas Bashës ka ngelur në vend numëror gjatë këtyre 8 viteve. Kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, u prit sot me një protokoll kryeministrin në Zagreb, ku u takua me kreun e qeverisë kroate, Andrej Plenković, dhe antar të tjerë të kabinetit. Gjatë bisedës së zhvilluar, kryetari i opozitës shqiptare i njohu drejtuesit e qeverisë kroate me planin e tij për integrimin dhe angazhimin e tij nesër në qeveri, për të bërë gjithçka dhe për të realizuar ëndrrën e shqiptarëve, për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, proces që sipas Bashës ka ngelur në vend numëror këto 8 vite. Dua ta falenderoj kryeministrin e Kroacisë Andrej Plenković për pritjen jashtëzakonisht ngrohtë dhe miqësore që më rezervoi së bashku me ministrin e jashtëm dhe ministrin e brendshëm të qeverisë së Republikës Kroacisë. Për mua dhe për Partinë Demokratike nuk ka asgjë më të rëndësishme se përshpejtimi i rrugtimit evropian të Shqipërisë, në veçanti pas ngjecjes në vend numëror për 8 vite të këtij procesi. Për këtë arsye, ne do të bëjmë gjithçka për ta bërë realitet këtë ëndër të shqiptarëve. Kjo ka qenë edhe qendër të bisedës që kam zhvilluar sot me mikun tim, kryeministin e Kroacisë, Andrej Plenković. Sipas Bashës, ashtu siç bashkunoi gjatë procesit të antarësimit me Shqipërinë dhe Kroacinë në NATO, ashtu do të bashkunojmë ngushërisht, ashtu do të bashkunojmë ngushtësisht edhe në procesin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Të kuadër përvoja dhe ndihma e Kroacisë, që është vendi më i ri antar i Bashkimit Evropian, është shumë e vyer për ne. Jam i lumtur të ndaj me ju angazhimin e kryeministit Plenković për të na ndihmuar në proces qoftë me mbështetje politike në tryezën vendimarrëse të Bashkimit Evropian, siç bëri gjatë presidencës kroate, ashtu edhe në nivelin teknik që të jemi të përgatitur dhe të ecim sa më shpejt në këtë proces. E njoha kryeministin Plenković me platformën tonë për integrimin dhe me vullnetin dhe vendosmërinë tonë për të bërë të gjitha detyrat që do të çojnë në nisjen e bisedimeve me Bashkimin Evropian dhe thithjen e fondeve që Unioni jep për vendet aspirante, përmes të cilave ne do të zhvillojmë dhe modernizojmë ekonominë e vendit dhe do t'ju vim në ndihmë në veçanti të rinjve, biznesit vogël dhe të mesëm dhe fermerëve shqiptar. Unë jam i bindur se do t'ja dalim, siç bëm Shqipërinë anëtare të NATO-s, siç liberalizuam vizat, hoqëm vizat për shqiptarët, do të bëjmë realitet edhe Shqipërinë Evropiane me ndihmën e Bashkimit Evropian dhe vendeve anëtare, duke përfshirë këtu Kroacinë, Mike dhe Aleatë. Partia Demokratike ka reaguar lidhur me deklaratat e kryeministrit Edi Rama se qeveria e tij ka investuar për shëndetësinë. Në një postim në faqen zyrtare në Facebook thuhet se me paratë që ka shpenzuar për çekapin korruptiv pagesa për analiza fiktive dhe të pakryera, Edi Rama do të kishte rikonstruktuar të gjitha spitalet në vend, si dhe do të kishte paguar shifrat prej miliona lekësh që paguajnë shqiptarët për të trajtuar për COVID-19.
Partia Demokratike I është përgjigjur deklaratave të kryeministrit Edi Rama pasi ky I fundit tha se nëse pandemia do të kishte ndodhur 7 vite më parë, imagjinoni çfarë shameti do të ishte bërë, duke u referuar gjendjes së spitaleve pak vite më parë. Por Partia Demokratike thotë se Ramas nuk I bëhet vonë për shqiptarët dhe I kujtojnë kryeministrit separatë PPP-ve që ka shpenzuar për miqt. Me paratë që ka shpenzuar për check-up-in, rruptif, pagesat për analiza fiktive dhe të pakryera, Edi Rama do të kishte rikonstruktuar të gjitha spitalet në vend. Do të kishte paguar shifrat për miliona lekësh që paguan shqiptarët për të trajtuar nga COVID-19, por Ramës nuk I bëhet vonë për shqiptarët. Sipas Partisë Demokratike, Rama I do mandatin e tretë që të vazhdojë të çojë paratë tek ortakët e tij. Shqiptarët nuk mund të pranojnë më një kryeministër që punon për veten e tij. Me 25 prill fiton Shqipëria dhe humbet Rama. Urdhri I infermierëve të Shqipërisë ka reaguar pas deklaratës së Ministrisë së Shëndetësisë në lidhje me hartimin e pyetjeve dhe realizimin e testim provimi të mjekëve. Urdhri farmacistëve shqiptar shton se personat që bëjnë politikat e vaksinimit nuk mund të tallen me farmacistët, por është detyrim sipas tyre t'i përfshijnë ata në planin prioritar të vaksinimit. Ministria e Shëndetësisë në përgjigjen e kthyer urdhrit të farmacistëve, të cilët kërkonin përfshirjen e tyre në grupin prioritar në procesin e vaksinimit kundër COVID-19, thekson se në planin e hartuar për vaksinimin, I cili është bazuar në rekomandimet ndërkombëtare, vaksinimi I tyre nuk është në prioritet. Plani kombëtar I vaksinimit ndaj COVID-19 është hartuar nga ekspertë specialistë në Institutin e Shëndetit Publik si politika e vaksinimit dhe është bazuar në rekomandimet ndërkombëtare në lidhje me vaksinimin. Vaksinimi ndaj COVID-19 po kryhet sipas fazave dhe grupeve të përcaktuara në këtë plan, sqaron Ministria e Shëndetësisë. Në lidhje me këtë përgjigje ka reaguar edhe UFSH-ja, të cilët kërkojnë të dinë nga ministria se cilave rekomandime ndërkombëtare u janë referuar, pasi shumë shtete farmacistët I kanë në ekipin prioritar. Urdhri I farmacistëve shqiptar shton se personat që bëjnë politikat e vaksinimit nuk duhet të tallen me farmacistët, por është detyrim sipas tyre të përfshihen edhe ata në planin prioritar të vaksinimit. Shkaki për jashtimit ndaj që kanë rekomandimet ndërkombëtare në lidhje me vaksinimin. Duam të ndihmë nga kjo ministri, cilave rekomandime ndërkombëtare ju referohen saktësisht, pasi vendet si Amerikë, Kanada, Angli, Gjermani, farmacistin e kanë ekipin prioritar për t'u vaksinuar, madje ata farmacistin dhe farmacin I shohin si profesionistë dhe institucionës pjesëmarrës në strategjinë e vaksinimit të popullatës. Zotrinj që bëni politikat e vaksinimit në Shqipëri, ju nuk mund të talleni me farmacistët. Ju thjesht po tregoheni të papërgjeshëm në detyrimin që keni karshim mbrojtjes së shëndetit të tyre, shprehen të indinjuar farmacistët. Sipas tyre, farmacistët janë në vijën e parë të përballimit të pandemisë dhe është detyrimi I ministrisë t'i përfshijë ata në planin prioritar të vaksinimit. 50 milion lekë gjobë është vendosur nga policia e shtetit për kryetarin e forumit rinor të Partisë Demokratike Belind Kliçin dhe për drejtuesin politik të Partisë Politike për qarkun në Korçës Edmondës Paho. Të dy ndëshkuan me masa administrative pasi kanë thyer masat anti-Covid, konkretisht kanë zhvilluar organizimin në mjedise të mbyllura me më shumë se 10 persona. Kreu I forumit rinor të Partisë Demokratike Belind Kliçi është gjobitur me 50 milion lekë për thyerjen e masës anti-Covid, organizim në mjedise të mbyllura me më shumë se 10 persona. Lajmi është bërë ditur nga vetë Kliçi përmes një postimi në Facebook, ndërsa e cilësoi si një gjobë antikushtetuese. Ai thekson se për Partinë Socialiste që bën tubime organizime çdo ditë nuk vendosen gjoba, ndërkohë që shtoi se për Erjon Veliajn, Komisioni Ankimeve dhe Sanksioneve ka shfuqizuar dy dënimet me gjoba. Kjo është gjoba 50 milionshe për opozitën. Policia më ka gjobitur me pretendimin se kam shkelur fjalën urdhër të kryeministrit për organizim në mjedise të mbyllura me mbi 10 persona. Edi Rama I pari dhe bande e time në krye Velia I Spiropalin Ballukun po organizojnë takime me punonjës të administratës me pjesëmarrje 100 deri në 200 persona, ku policia kujdeset vetë për organizimin që nga vendosja e karikeve deri tek listë prezenca Eduard Trokitësve. Akti teatral I radhës të gjobitja nda Erjon Veliajt. Komisioni Ankimeve dhe Sanksioneve ka shfuqizuar dy dënimet me gjoba për Veliajt sepse nuk ka konstatuar shkelje nga ana e Veliajt dhe ka shfuqizuar gjobat me 35.000 lekë dhe 40.000 lekë. Keni edhe 66 ditë ko për të vendosur gjoba antikushtetuese. Pasta ju pretë 25 prilli shkruan Kliçi në Facebook. Ndërkohë edhe drejtuesi politik I Partisë Demokratike për qarkun e Korçës Edmond Spaho është gjobitur gjithashtu me 50 milion lekë gjobë nga politikë
policia, pasi akuzohet se ka thyer rregullat anti-Covid. Bëhet fjalë për një aktivitet me grumbullime personas që sipas policisë është organizuar në një lokal në Devoll. Njëkohësisht policia njoftoi se u ndëshkua me masë administrative për 1 milion lekësh edhe pronari I lokalit që lejoi zhvillimin e këtij aktiviteti. Është dënuar me 8.6 vite burg në munges kreu I lëvizjes për ringjalljen e vorjo e pirit Mondi Kolila për shkak se ka fyer simbolet kombëtare të Shqipërisë. Ai akuzohet për trazirat që kanë ndodhur në jug të vendit në datën 12 maj të vitit 2018 në fshatin Bularat. Ky është dënimi I parë që jepet në Shqipëri për fyerjen e simboleve kombëtare. Kolila është akuzuar po ashtu për tubim të paligjshëm, si dhe për shpërndarjen e shkrimeve antikushtetuese. Mondi Kolila, kryetari I lëvizjes për ringjalljen e vorjo I pirit, njëherë është njeriu që organizoi tubimin e paligjshëm për thirrjet antishqiptare në Bularat Gjirokastrës, është dënuar me 8 vite 6 muaj burgim. Vendimi është marrë nga gjykata e Gjirokastrës, e cila ka deklaruar fajtor Kolila në mungesë, pasi ky I fundit nuk është mundur të gjendet dhe arrestohet në Shqipëri. Ndërkohë që ka informacione të sakta se Kolila qëndron në Greqi. Kolila është akuzuar nga përfaqësuesi I prokurorisë Gjirokastrës, Emror Kasaj, për veprën penale të nxitjes së urrëties ose grindjeve, shpërndarit e shkrimeve antikushtetuese dhe organizim të pjesëmarrje në grumbullime e manifestimet paligjshme. Gjithçka lidhet me një aktivitet të 12 maj 2018 në fshatin Bularat të bashkisë Dropull në rrethin e Gjirokastrës. Organizimi I Kolilës është mbajtur në afërsi të shkollës së mesme të fshatit, një tubim pa leje në autoriteteve për përvjetorin e protokollit të Korfuzit dhe autonomin e pirit të Veriut për luftëtarët e rënë në vitin 1914. Në këtë aktivitet kanë marrë pjesë edhe shtetas grek të cilët kanë bërë thirrje kundër autonomisë së Shqipërisë. Të gjithë personat grek janë personalizuar në foto dhe pamje filmike, por nuk është bërë mundur të zbulojt identiteti I tyre me qëllim ngritjen e akuzës penale. Përpasoj, Mondi Kolila në këtë dosje penale është person I vetëm I marrë I pandehur nga prokuroria dhe tashmë I dënuar nga gjykata e Gjirokastrës. Vendimi është dënimi I tij me 8 vite 6 muaj burgim dhe I është shpërndarë të gjitha pikave kufitare në zyrën e Interpolit të Tiranës me qëllim shpallin e kërkim ndërkombëtar ndaj individi. Tubimi paligjshëm e thirrje antishqiptare u mbajt në muajin maj të 2018-s në qendër të fshatit Bularat, shumë pranë shkollës së mesme, krah monumentit të rezidencës ndaj regjimit komunist dhe mësuesve martirë të periudhës mes vitit 1944-1990. Megjithatë, në atë kohë, bashkia e Bularatit mohoi që anëtarët e saj të kenë mbështetur aktivitetin në videon e shpërndar online, ku duken disa figura lokale publike, përfshirë edhe një punonjës bashkie. Gjatë aktivitetit u bën deklaratë të ashpra kundër qeverisë shqiptare, duke akuzuar për mosnjohjen e identitetit etnik dhe mohimin e të drejtave të grekëve në zonat si Përmeti, Himara apo Korça. 7 është totali I personave të prangosur nga policia islandeze për vrasjen e 33 vjeçarit shqiptar Armando Beqiri. 3 persona u arrestuan në operacionet policore një ditë më parë, ndërsa të tjerët ju bashkuan grupit gjatë ditës së sotme. Bëhet me dije se mes të arrestuarve është dhe një islandezi identifikuar si Anton Kristin, megjithatë avokati I tij ka mohuar lidhjet e klientit me ngjarjen. Zbardhen detajet e tjera nga vrasja e 33 vjeçarit shqiptar Armando Beqiri në Islandë të shtunën në derë të shtëpisë. Lidhur me vrasjen deri më tani janë arrestuar 7 persona. Mes arrestuarve është vetëm një islandez, kurse të tjerët janë shtetas të huaj, shumica jetojnë në Islandë. Sipas mediave të huaja, islandezi I arrestuar është Anton Kristin, I cili raportohet se ka qenë aktiv në botën e drogës për vite me radhë. Ai është deklaruar I pafajshëm për përfshirje në veprimtari kriminale dhe apeloi urdhrin e paraburgimit në gjykatën kombëtare. Arrestuarit e tjerë që janë të huaj kanë punuar për Anton Kristin, I cili raportohet se është në një pozicion të vështirë në botën e krimit, do ditë pasi akuzohet se kishte qenë informator policie për vite me radhë. Të huaj thuhet se janë sjellë në Island për të mbrojtur Antonin. Kujtojmë se Beqiri është ekzekutuar me pistolet silenciator të shtunën në derë të shtëpisë rreth orës 23:57, sapo ishte kthyer në shtëpi dhe kishte parkuar makinën. Autori I cili po e priste ka qelluar më shumë se me 5 plumba pas shpine në qafë
kafë dhe kokë, duke bërë që 33 vjeçari shqiptar ndronte jetë në spital si pasojë plagëve të marra. Ai jetonte prej vitesh në Islandë, ishte pronari një kompanie sigurie fizike që në shumë pak kohë kishte arritur një sukses të menjëhershëm. 33 vjeçari nga Tepelena, la pas gruan e tij shtatzën dhe një djalë të vogël, të cilin ishte në shtëpi kur ai u qellua. Ai dyshohet se është i përfshirë në aktivitet kriminal dhe një nga pistat e vrasjes së tij është për larje e sapesh. Do të ecim me të tjera informacione. Serbia ka garanci të prerë nga 5 vende se janë të gatshme të tërheqin njohjen e pavarësisë së Kosovës në rast të mos respektimit të kushteve të marrëveshjeve, shkruajnë mediat serbe. Nëse Prishtina shkel marrëveshjen sipas të cilës duhet të ndalet nga aplikimi për pranim në organizatat ndërkombëtare, Beogradi do të kërkojë atyre vendeve të aktivizojnë procesin e tërheqjes së njohjes së pavarësisë së Kosovës. Kosova rezikon të humbas afrin diplomatike me disa shtete nëse vazhdon me ambicje për të pranuar në organizatat ndërkombëtare. Mediat serbe cituan të njëjtë burime të Beogradit duke deklaruar se të paktën 5 vende mund të tërheqin njohjen e pavarësisë së Kosovës, nëse këtë doa kërkonte Serbia. Shtatorin e kaluar në marrëveshjen e Washingtonit mes Prishtinës dhe Beogradit, dy fqinjet ranë dakord për një moratorium një vjeçar për njohjen dhe çnjohjen e Kosovës, por presidenti serb Aleksandar Vučić tha këtë javë se ka informacione që marrveshja po shkelet nga shqiptarët e Kosovës, të cilët sipas tij po duan të integrojnë sistemin e vet gjyqësor në konferencën gjyqësore ndërkombëtare. Serbia do të detyrohet të reagojë siç i takon një shteti serioz dhe të përgjegjshëm. Reagimi nuk ka për të pëlqyer as pak dhe nuk besoj se do të jenë të lumtur me tërheqjet e reja të njohjes, që un them se do ta ketë, deklaroi Vučić. Kosova festoi të mërkurën 13 vjetorën e saj të pavarësisë, akt që e kanë njohur mbi 110 shtete anëtare të OKB-s. Serbia ka ndikuar nëpërmjet lobimit që 15 prej tyre, shumica vende afrikane, të ndryshojnë qëndrim dekadën e kaluar. Vendi ka penguar edhe antarësimin e Kosovës në organizatat si Interpol apo UNESCO-ja. Ndërko Amerika ka apeluar këto ditë si Prishtinën dhe Beogradit t'i përgjigje për parësi dialogut dhe të normalizojnë marrëdhëniet. Do të vijoj me të tjera informacione nga rajoni. Një autobus me kosovarë të cilët po udhtonin drejt Kolashinës në Malë të Zi është sulmuar me gur gjatë 17 të shkurtit. Lajmi është bërë i ditur nga Sajmir Kardovic, agent turistik në Rozhaj, përmes një postimi në Facebook. Ai ka thënë se kjo ngjarje ka kujtuar vitet 90, ndërsa ka bërë të ditur se policia malazeze ishte vetëm 200 metra larg. Mbrëmjen e dieshme, një autobus me të rinj nga Peja është sulmuar nga një grup serbësh në Berane të Malit të Zi. Ngjarja ndodhi pikërisht në ditën e pavarësisë së Kosovës. Mirpo shkaqjet e incidentit ende nuk janë bërë të ditura, mirpo në dritë kanë dalë disa detaje të reja. Bëhet me dije se shoferi i autobusit ka denoncuar rastin në policinë e Rozhanjës dhe policia malazeze tha se nuk kishte asgjë e organizuar, pasi ishte thjesht një gur që kishte qelluar drejt autobusit. Ndërkohë Samir Kardovic, konsulent në një agjenci turistike në Rozhanj, tha se policia malazeze ndodhej vetëm 200 metra nga vendngjarja dhe kur rasti është denoncuar, policia ka thënë të vazhdojnë rrugën pasi nuk mund t'i ndihmojnë. Absurdi më i madh në këtë rrëfim është se patrulla e policisë në Berane ishte vetëm 200 metra larg vendit të ngjarjes dhe kur organizatorët e udhëtimit kanë shkuar ta paraqesin rastin, ato u kanë thënë se mund të vazhdojnë rrugën sepse asgjë nuk mund t'i ndihmojnë, është shprehur Samir Kardovic. Media e huaj Vjesti tha se policia se nuk kishte indikacione se ishte një incident i organizuar, ndaj nuk kanë ndërmarr asnjë mas. Media malazeze shkruan se policia mohon lajmet që kanë dalë në rrjet se nuk reagoi pas raportimit në polici. Kjo është ajo që ne e dim për tani. Gjithçka është se ishte një incident sporadik. Asgjë organizuar, është pak e çuditshme që u raportua vetëm në Rozaj, por ne regjistruam incidentin për çdo rast. Nëse ka diçka më specifike nesër, ne do ta shpallim vetëm, ka raportuar Qendra e Sigurisë Berane. Të nderuar teleshikues, kemi mbërritur kështu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë më takofshim.